Pas 20 viteve, nuk di se ç'kërkoj këtu. Ndoshta një gjurmë. Është shumë i madh ky det. I fshiull të gjitha. As mushullim nuk di t'i jap. 20 vite pa ty. Për mua jeta ka ndaluar atje, para 20 viteve. Atje kur të përcolla për herë të fundit për në punë. Pas 20 viteve, nuk di se ç'kërkoj këtu. Ndoshta një gjurmë. Është shumë i madh ky det. I fshiull të gjitha. As mushullim nuk di t'i jap. 20 vite pa ty. Për mua jeta ka ndaluar atje, para 20 viteve. Atje kur të përcolla për herë të fundit për në punë. Dhe gjithë anë tipat i kishe aviacionin një shqiptar dhe pjesën më të madhe të kohës fluturoj me avionin MiG-19. Kalimin për e në parë në MiG-19 e ka bërë në Republikën e Kinës, që kemi qenë bashkë me Idrizin. Shku që i bje Idrizin në moshën 22-23 vjeqarë ka fluturoj me MiG-19. Dhe në fund të jetës ti. Atë ditë në këshim planifikuar fluturim më basë të planit së serviris aerore. Idrizi, me si ka qenë, erdi nga Leja, si për regull ne mëjmë një fluturimi kontrol në gjesë. Edhe unë me Idrizin edhe kontrolu më konë, ishe kohë e bugur, kohë e mirë, edhe mori kontrolin që vinde nga Leja Idrizin. Në basi mbaruam fluturimin e parë me Idrizin, dham udhëzimet për kace, që kohë e shumë e mirë, dhe fillum nga fluturimet. Unë me Sajmirin i themi që në mjes të ludëm, mos fluturu sot se kohë kishte, fluturu kishte bol, jo do da bojë, dhe mi ikë bojë dhe hajtë zë do puqemi bashkë, i thëmë prapë. Unë ngrit në qift bashkë me një pilot tjetër, edhe bas disa minutash që na ndërprem lidhje me të, edhe i bëra disa herë thirrje. Si më dëgjon, si më dëgjon, nuk përgjigjesh. Kishim fluturime si aerodromi Gjatrit ashtu dhe aerodromi Rinasit. Dhe gjatë shërbimit na u dha lajmi që një avion nuk është kthyer nga fluturimi, me njëherë dhash urdhër që të shikosh koha e fluturimit, edhe mbasi të gjitha atyre gjasave, morën vesh që në basi kaloj kohë e plot e fluturimit që mund të qëndronë dhe avion në harë, me njëherë kujtuam që dhe vendosëm që duhet bësh kërkim për këta avion në rajonin që kështë fluturuar. Kur erdha djaliri, aty të 22-23 vjeç, në vitin 1973,
Ndër të parë që kam takuar, ka qenë piloti Idris Hoxha, bashkë me një shokën e tij, me Enver Bajraktarin. E pikasa dhe ndjeva të ka një njeri, një djalë fisnik, një njeri shumë të thjeshtë. Dhe thjeshtësia e tij nuk mjaftoi. Nuk ishte vetëm kjo. Idrisi ishte shumë I thjeshtë edhe kur u bë komandanti I regjimentit, edhe komandanti im. Idrisi luante me ne, jetonte gjithë ditën me ne. Kur në ambientin e pilotëve nuk e tregoi vetëm për asnjë moment si komandanti distancuar, vetëm që të ngrihesh e të ngrefej. Përkundërzi, ai rrinte së bashku me ne gjithë ditën. Ashtu që sa I jashtë për ishte në detyrë, domthonë për kërkesë llogarie për ta kryer detyrën me përpikmëni, aq shoqëror, aq I thjeshtë, aq modest ishte Idrizi në marrëdhëniet me ne. Në ndërmjet përshtypje sjellje e Idrizit, kënaqësia e tij për fluturuar dhe për të ndihmuar brezat e ri të pilotëve. Ai ishte një njeri shumë I saktë, I rregullt, shumë korrekt, si në tokë edhe në ajër. Ne kam njohur kur isha 18 vjeç, sa kisha mbaruar shkollën Skënderbej. Edhe do shkoja në vit parë për pilot. Ka qenë diku nga muaj gusht I vitit 85. Idrizi me gjeta në shtëpinë time, po drekonin me baban tim dhe me një pilot tjetër, Vangjel Koroveshi. Duke biseduar për dëshirën time për të bërë pilot që do të filloja vit me parë, shpreja atë, si të thuash, ngurimin tim ose një farë dyshimi ja do të mundja ta realizoja, Idrizi më bëri vetëm një pyetje. A ke dëshirë të fluturosh? Njëri I përkushtuar pe I mase për detyrën, një njëri I lidhur shumë me njerëzit, një njëri I lidhur shumë me familjen, Njëzet vite më parë, unë isha shefi shtabit të distritit parë detar të Durrësit. Në muaj në gusht, në data 20, ne lajmërojmi që një avion I forcave aeroreve shqiptare kishë rënë në det. Koordinatat nuk ishin sakta dhe plot rreth 20 e sa net të tila të gjata. Ne bëm një operacion të gjatë kërkimi për të gjetur trupin e pilotit të rënë nga I avion. Netët ishin të gjata në kërkimin e trupit dhe të avionit. Në këtë operacion morën pjesë shumë mjete, si që ishin mjetet luftarake të forcës detare, si që janë katrat cilurus, dragaminat e vogla, dragamina e madhe, grupi polumbar I forcave detare, si dhe kërkimi nga ajri në përmjet mjeteve forca aerore, në të njëjtën kohë në operacionin ton u bashkangjitën dhe 6 peshkatare, të cilat erën në ndim të operacionit të kërkimi. Datë 20 gusht, unë ndodhesha me lejet zakonshme. Në kohën që dëgjova lajmin për Idrizit, isha në aeroportin e Barit. Ndodhen në Vlorë dhe sa po mora vesh, vrapova me një frymë drejt shkollës aviacionit. Efekti ishte shumë I madh. Erdhi ulë dhe piloti tjetër, ulën të gjithë pilotët që I fluturojnë atë ditë, edhe pasaj e morën vesh që Idrizi ishte përplasur. Pas atyre kërkimeve të vazhdueshme që neve nuk po harrinim të gjenim gjë, mbas 2-3 ditësh u kontaktova me zëvendësa të qendrës ushtarake amerikane Delta Force Knight, edhe I shpreha shqetësimin se si mund të bësh një kërkim I mundshëm për të gjetur Idrizin në det.
Në përgjithësi nuk kam pasur shumë dëshirë që të ndërhyja në ngjarjet e aksidenteve, mbytjeve të njerëzve, sepse padashje hyja dhe në dhimjet e familjes e kështu. Por në rastin e Idrizit ishte një situatë veçantë. Në atë kohë u diskutua shumë që a është mbytur vërtet në detra tona apo mos është arratisur me avion. Familjarët ishin shumë të shqetësuar, jo vetëm për faktin që nuk po gjenin trupin e tij, por edhe për faktin se filluan të flisnin anej knej, është arratisur me gjithë avionet e tjera, kështu që e kërkonin me këmbgulje. Dhe angazhimi i Ministrisë Mbrojtjes që shumë i madh dhe shumë serios, se morën me shumë seriozitet që duhet ta gjenin patjetër. Dhe u gjetën informacione që trupi i tij ishte parë nga banorët në bregdetin e Kavajës, që kishte pas një përplasje për ballë në det, në një thellësi larg nga bregdeti. Dhe ministria atëherë angazhoi një anije shumë të sofistikuar që bënte studime në bregdetin e Durrësit për rilevimin e tërë fundit të detit të Durrësit. Dhe ndimoi kjo anije për të lokalizuar zonën se ku mund të ishte përplasja nëpërmjet satelitit. Dhe u gjet zona, por zona ishte shumë e madhe, ishte një zonë gati 100 metra me 100 metra, që thellësia ishte rreth 29 metra. Dhe përsëri duhesh patjetër ndërhyrja e zhytësave për ta gjetur konkretisht. Ka pasur ditë shumë të mira, që ishin favorshme për ne, por kishte edhe ditë që ishin me detë. Me gjithë sakrificën e madhe që ne bënim bashkë me marinarët, kuadrot që morën pjesë në këtë operacion si dhe peshkatarët, ne nuk e ndëprem prasi moment operacion e kërkimit. Duke filluar nga mëngjesi deri në darkë, kjo operacion vazhdonte pa ndërprerje. Pati një bashkëpunim shumë të mirë midis neve, zhytësave të Reneas edhe të zhytësave polumbar të Ministrisë Mbrojtjes. Dhe unë kujtoj vetëm këto momente që në fillimisht ne gjetëm motorin e anijes. Motorin gjatë përplasjes të më falni të avionit, si duket motori me që ishte shumë më i rëndë, hekur i rëndë, ishte shkëputur nga aeroplani dhe ndodhesh një 30 metra larg aeroplanit. Mendoni që ishte një thellësi 29 metra, kështu që në 29 metra lëviznin trupat shumë larg nga njëri tjetri. Pastaj gjetëm trupin e aeroplanit, i cili natyrisht dalloheshin krahët e tij, ishte nga përplasja natyrisht ishte shumë coptuar. Gjeje cifla alumini rrotull si të përdredhura. Dhe kërkuam shumë, kërkuam gati më duket 2 ditë rresht që të gjenim trupin e aviatorit, dhe nuk e gjenim dot sepse si ishte as te aeroplani as te motori. Na u krijua në fillim bindja që si duket pas kaq ditësh, kishin kaluar 20 ca ditë, me siguri kafshët e detit duhet ta kenë tjera. Dhe menduam që ta braktisnim kërkimin. Por rastësisht duke u kthyer në një zhytje për në anije, kish ngelur ankora e anijes, kish ngelur në një objekt dhe tundesh nga dalgët duke e shkullur, duke e lënë prapa të objektin. Kur vemi tek ai, ne vajtëm për të kapur atë litarin edhe për të ngjitur në anije nga thellësia 29 metra,
Kur pam aty te ankora, në kolegu im, Pipi, gjeti një këpucë. Edhe tham, oh, që ka këpucë e aviatorit kjo. Mirë po, duke dashta hiqnim këpucën, mendoni këpucë ishte në lumë. Duke dashta hiqnim, pam që ishte e lidhur këpucëa, dhe pas pak doli një këmbë. Ishte plotësisht e bardhë, më kujtohet si tashi, si ishte dekompozuar fare. Dhe atëherë kuptuam që kjo ishte karrikja e aviatorit, e cila kishte rënë e gjithë në lumë me kokë poshtë, dhe dallohesh vetëm një këpucë sipër. Dhe gjithë së dilja bashkë me aviatorin ishin futur në lumë. Kjo kishtë bërë, si shduket, edhe e kishtë mbrojtu nga kafshet, nga mikroorganizmat për ta hëngër, dhe trupi ti ishte shumë i ruajtur, i pasur. Atë ditë, Idrizi kishte fluturim. Bëheshin inaugurimet e divizioneve në për Shqipëri. Dhe ishin ngritur nga sa... Unë kam punuar dhe metrologi në parashikimin e motit. Dhe duke qënë se ipshim kohën pilotëve ku ngrishin fluturim, unë ishën qikësi më e privilegjuar për të marrë vesh se kur kishte fluturim. Rinasi ose Vlora ose Kuçova. Dhe atë ditë kishim fluturim. Kanë fluturuar goxha pilot në ajër dhe kaq dia si ditë fluturimi. Pastaj vjen orari që vjen në shtëpi, ka qenë ora, zakonisht pilotët vinin në orën 3:30. E kam pritur, prita si gjithmonë që e prisja kur vinte nga puna, se ashtu i kishim të kryuar marrëdhëniet. S'po vinte, dilja në balkon, shikoja, i shkaloj ora shumë, në moment që po kalonin disa orë, aty ndjeva një shqetësim. Familjes e Idris Hoxhës, gjatë qëndrimit tonë në vendin tuaj, ne dëgjuam rreth tragjedisë që ju keni pasur në humbin e Idrisit. Të gjithë ne, në emër të Zotit, duam t'ju shprehim ngushurimet më të sinqerta në humbjen e të dashur tuaj. Ne kemë besim se Zoti do t'i ndihmoj juve me dashurinë e ti dhe paqen në këtë kohë të vështirë. Ngushëllimet tona më të thella për ju, me sinqeritet, James Osborne. Ishte një anije diku në detin e kuq, hidrografike, që bënte leximin e shelfit ranor të detit edhe shumë shpejt do vinte në rajonet e Mesdheut. Kontaktuam me të, kontaktuam me atasheun ushtarak Steven Bucci, edhe i shpreha ministrit që Amerikanët janë gati të nëndimojnë, por mund të marri gati 2 javë sa të vijë anija në detin Mesdhe. Dhe filluam me një kërkimet, pavarësisht kërkimeve që bëm neve flotën detare, ditë për ditë që nga ora 5:30 deri në ora 7:08 të darkës, ardhja anijes Amerikane ishte një zgjidhje shumë e drejtë, edhe për 2 ditë ata lokalizuan vendin ku ishte rënë avioni dhe kapiteni anijes mbas shumë sugjerimesh që më bëri tha që këtu gjendet kabina dhe ka mundësi që edhe piloti të jetë këtu.
Idris Hoxha që e i pari pilot që mori titullin dëshmorja dheut, edhe kjo që një vlerësimi madh për Idrisin dhe hapi rrugë për gjithë pilotët e tjerë që kanë patur këtë lloj problemesh, duke dhënë statusi i dëshmorit të dheut. Ai është një dëshmor që ka rënë krye të detyrës. Për familjen, ai është gjithmonë prezent, sepse asnjëherë nuk është haruar nga familja. Për mua, si 18 vjeçar që isha atyre, më thënë, është gjithmonë prezent. Për shokët e tij, vetë prania e tyre këtu në rastin 20 vjetorit të rënjes, e tregon që ai asnjëherë, kështu që Idrizi gjithmonë ka qenë prezent. Nuk është në tokë, është në qiell. S'ka rëndësi. Lidhja është toka me qiell. Vrasja e tij për mua, edhe për prindësit, për ne Evangelisë e Enigmës.